Rreshtet e shiut dëshkrirje e dëborës në pjesën e Maqedonisë Perëndimore me tekst të veçantë në pollok ka shkaktuar përmbytje të mëdha, më të pashira gjatë 24 orëve të fundit. Kanë qenë fshati Strimnici i komunës së Zhelinës, Bërvenica, Çellopeku dhe vendbanime tjera që janë përgjatë rrjetës së lumit Vardar. Lumi i Vardar, si pasojë dëmtimit të shtratit, ka shkaktuar vërshime dhe përmbytje të dhjetra hektarëve tokë në antarin e fshatit Strimnic. Banorët theksojnë se sot gjendja është qetësuar, por ende lumi nuk është kthyer në rrjedhën e tij normale, që mund të paraqesë dhe rrezik për vërshime të reja, në rast se ka rreshtje të shiut ditëve në vijim. Ky problem është prej kohësh që fshati Strimnic vijnë problemet e para hyrjes lumit Vardar për fshatin Strimnic, është një lak atje, edhe është niveli më i ulët atje, edhe sa herë që faktikisht shihet pas kamerave, sa herë që ka shina tepërt, del atje në lakin, edhe faktikisht që si shihet vetë nështë do të ketë edhe qizime, del në përarat e fshatit, mes sarave ekziston edhe rrugat, prej atje dhe më shumica e lumit vinë në atë rrugën, ku del atje, në atë skajnë, në atë lakin, ku del atje dhe vinë faktikisht përbuzë të tur. O është të dikun të 500 metrë larkë në alësia që ku del lumi dhe vinë këtu. Për institucionëve deri shtash nuk ka intervenime për shumë për regullimin shtratit, të lohet shtrati, apo sigurohet breg lumi, andej edhe kërë nej për shumë. Andej nuk del shumë në atonë, sa del këndin këtë shatë. Situata as pak nuk është e mirë në antarin e fshatit Bërvenic, ku njëjt janë përmbitur dhjetra hektar tokë dhe disa prona private. Tokat e pronarve në këtë zonë tashmë u ngjajnë liçeneve artificiale si pasojë daljes nga shtrati i lumit Vardar. Po ashtu, edhe në hyrje të fshatit Çellopek, gjendja paraqitet të rëndë për shkak të përmbytjeve, sidomos në pjesën në fund të fshatit, ku rrezikohen edhe shtëpitë private. Rreziku nga derdhjet lokale të Treskës, Srnarekës dhe Vardarit dhe degët e tyre, edhe më tej mbesi në rrjedhat e sipërme, si dhe në Pçinja, Staeska, Golemareka dhe lumenj të tjerë në pjesën perëndimore në shtet. Derdhjet të konfirmuara ka edhe në rrjedhën e sipërme të Srnarekës në zonën e fshatit Graishte, Edinakovski, Sveta dhe Buçi, informon drejtoria për punë hidrometeorologjike. Për shkak të paraqitjes së niveleve të larta të ujrave dhe derdhjeve nga drejtoria për punë hidrometeorologjike, paralajmërojnë në lëvizje të kujdesshme tek lumejt dhe tokat e thatë, veçanërisht në pjesët e Maqedonisë Perëndimore. Shkrirja e borrës së bashku me rreshtjet e shiut në 24 orët e fundit potencojnë jep kushte për jetë të përhershme të ujit në tokën e thatë dhe lumejt.